E pikërisht për të diskutuar për këtë çështje, por edhe punën e policisë në përgjithësi, kemi të ftuar në studio ekspertin e sigurisë Fatjon Softa. Zoti Softa, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit, kënaqësi. Duke u nisur pikërisht nga situata e sotme, pra pikërisht ajo që tham vetëm pak çështën e parë, ku SPAK ka sekuestruar edhe telefonin e drejtorit të policisë së Elbasanit, por janë vënë në vëzhgim, pra në sit janë vënë edhe 10 policë dhe agjent të BKHS. Kleçka më e madhe që ndodh në Shqipëri tani në lidhje me policinë është pikërisht hetimi për nxjerrjet e sekretit hetimor. Por si e shikoni në sy tuaj, pasi janë bërë shumë drejtues policisë në këto vite? Dekonspirimi ka qenë një problem serioz i strukturës, qoftë të policisë, qoftë të shërbimeve të tjera. Sepse jo në pak raste mediat me drejt kanë thënë që operacioni ka është dekonspiruar. Edhe pse janë munduar që këto operacione të paraqisin të suksesshme, fakti që nga numri i flet arresteve për të mas sigurie në raport me numrin e flet arresteve dhe të realizuar në fakt në teren, ka qenë një numër më i kufizuar. Për shembull, ju sapo thatë për këtë hetim të strukturës postashme SPAK për dyshim për dekonspirim të një operacioni që ka qenë me 31 korrik mos gaboj të këtij viti, dhe sot kemi një veprim ku kërkohet 10 agentëve të BKHS, agentëve të shërbimeve të policisë Elbasanit, përfshirë dhe drejtuesin e lartë të tij, për marrjen e telefonit për mbikëqyrje apo për ta ekzaminuar si dyshime të mundshme nga mund të ketë ardhur dhe kush mund të kenë qenë personat që mund ta ketë dekonspiruar. Nga 33, më 30 mos gaboj flet arreste, për mas sigurie, 13 janë ekzekutuar, nga cilët 2 mos gaboj kanë qenë në mas sigurie dhe dyshimet e këtyre personave, sidomos për dosin çapja, kanë qenë që kishin informacione të cilët mendonin që mund të ishin brenda territorit. Dhe kjo operacion i gjerë, në shkallë gjerë, që organizua në Tiranë, në Durrës dhe në Elbasan, rezultoi përfundimisht me 13. Dhe këtu filluan ato që themi dyshimet e strukturës posaçme SPAK. Zoti Sota, merr për masa më të mëdha kjo ngjarje, duke parë që janë dhe agjentë të BKHS në sy të popullit, BKH dhe SPAK, të paktën në sy të tan është ajo mënyra se si luftohet pra ndaj krimit dhe edhe korrupsionit, pra bën punën më të madhe. Ndërkohë edhe drejtuesi i policisë Elbasanit është në garë për kryer policë dhe i është nështruar me sukses dhe vetingut. Koincidencë apo jo, fakti që ai është në listën e kandidatëve për drejtor të përgjithshëm të policisë. Sepse sigurisht që kjo mund të ndodhte edhe më parë, nëse kishte dyshime, apo ky hetim mund të ndodhte më parë, sepse flasim nga 31 korrik, sot jemi në mezin e muajit shtator. Kështu që ka kaluar një kohë, po pikërisht tani kur na ndajnë dhe 24 orë, ku në mbylljen e garës, në mbylljen e kandidatëve, që do të garojmë për drejtorin e përgjithshëm, që duhet të jetë datës 25 shtator, duhet të kemi emrin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Pikërisht në këtë moment e dëmton apo jo, mendoj se mund ta dëmtoj çfarë do lloj qoftë edhe dyshimi që i merret këtij drejtuesi të lartë të një drejtorie vendore shumë të rëndësishme në një nga qytetet ku krimi dhe kriminaliteti është baza, po themi, i merë drejtuesit të lartë telefonin për të parë komunikimet elektronike, telefonimet, por jo vetëm, sepse kur themi ajo është emër që bëri më shumë buj për shkak të pozicionit tij si kandidat. Janë dhe 10 agjentë të BKHS. Janë dhe 10 agjentë, pra nuk është se ka një objekt apo një objektiv caktuar, po dyshimet janë për gjithë ata personat të cilët kanë pas djeni, kanë pas informacion dhe nëse mund të kenë pasur komunikime. Dyshimet mund të jenë që nëse mund të ketë komunikime me persona me mesazhe apo me kode të persona që janë jashtë strukturës policore. Ja, duke parë statistikat e vitit 2020-2023 edhe policia e ka pranuar vetë në një farë mënyre ku janë proceduar 1307 efektiv të policisë pra të kapur në krime. Duke i lidhur të gjitha ngjarjet, pra edhe e rastin e ish shefit operacionales pak kohë më parë i cili u arrestua, apo edhe dy krye policëve të lartë, duket sikur krimi ka shkuar në majtë të policisë, pra policia është e përfshirë në mas të madhe në bashkëpunim me krimin. Shikon, krimi të paktën nga
jo vetëm nga perceptimi i publikut, por dhe nga dhëna nga institucionet të cilët e masin nivelin e krimit, si që është Spaku, ku her pasere drejtuesi ti ka folur për nivelin e krimit dhe për fuqin e frikshme të ti, por dhe institucionet të tjera, apo ato ndërkomtare, kryesisht francez, italian, gjerman, të cilët her pasere, në operacionet përbashkëta nga informacionet dhe bashkëpunim me strukturët posaçme dhe policinë shqiptare, kanë organizuar veprime në brenda territorit për arrestimet e tyre. Dhe gjitha e në tregues që krimi është prezent. Pra jemi me fatë që në ndimojnë... Kemi pasur shumë ndim nga ta, dhe kjo ka qenë një nga sukses dhe më të mëdha që ka pasur policia shqiptare, kanë qenë këto informacione dhe bashkëpunime me faktorin ndërkombëtar. Por shqetësim mbetet një gjë shumë serioze, që brenda strukturës ka dyshime të arsyeshme, të cilët sipas shefit të Spakut, thotë që kur flasim për hetim, apo për dyshim, apo për persona të cilët janë të një nivelit lartë në policinë e shtetit, nuk bashkëpunojmë me policinë e shtetit. Në rast të tjera bashkëpunojmë. Pra ky dyshim i thënë në mënyrë publike si një matës, po themi i këtij niveli tregon që krimi sot ka një bashkëpunim të një niveli të frikshëm në strukturë. Dhe nuk është ai momenti që themi kemi arrestuar këtë punojësin e policisë, por ne po flasim për persona të cilët kanë dorë materiale sensitive, materiale të një karakteri sekret. Dhe këta mundi përdorin duke i vënë në dispozicion të organizatës së krimit të organizuar. Për shembull, ju përmendët shefin e forcës operacionale, por ne mund të themi patjetër edhe drejtues lartë të policisë kriminale, siç ka qenë shefi i komisariatit Pondurrës, që ishte në Elbasan nga një arrestim nga një mega operacioni i Spakut, por edhe rasti tjetër i shefit krimeve në Durrës. Pra disa drejtues të lartë, shefat e krimeve që janë përfshirë dhe janë jo vetëm përgjime, por ka dhe fakte që ato janë të implikuar dhe jo vetëm që japin informacion, por kryen dhe kushte, sikur se janë ngritur dhe akuzat për të krijuar vrasje, për të bërë vrasje. Me gjithë këto arrestime, të paktën në radhën e policisë, dyshime, hetime, por edhe dorëheqje, a mund të themi se tashmë policia është në lupën e Spakut? Së pari, të presim që policia të jetë në lupën e Spakut, do të thotë që është një dështim i forcës policore. Sepse policia nuk është se ka strukture që i mungojnë, si kurse dhe Spaku. I ka të gjitha strukturat që janë brenda saj. Se ka hetimin, ka bashkëpunim e Europolin, ka të gjitha strukturat, ka krimin ekonomik, pra i ka të gjitha, nuk është se mungon. Ndryshimi i policisë me Spakun është vetëm që Spaku ka një tagër ose ka një objekt që merret vetëm me personat publik, flasim në nivelin e krimit organizuar dhe të korrupsionit, të zyrtarëve të lartë. Ndërsa gjithë gama tjetër që është më e gjerë e ka dhe policia e shtetit. Dhe kur ne dyshojmë për policinë e shtetit ose ka dyshime brenda saj, është një problem shumë shqetësuese. Nuk mundet që të ngrejmë një strukturë që të kontrollojë një strukturë tjetër. Ne presupozojmë që të gjitha këto struktura, policia, Spaku, prokuroria dhe shërbimi informativ, gjithë të jenë në lartësinë e duhur dhe të funksionojnë si një trup i shëndosh, ku gjithë gjymtyrët dhe gjithë organet e këtij trupi duhet të jenë funksionale. Si e pat zoti Softa lajmin e disa ditëve më parë me të shoqëtuarën reformim në radhë policisë me largimin e krye policit pra dhe 12 drejtuesve në qarqe. Po nuk e di nëse quhet koincidencë apo jo, por un them që ky ndryshim dhe dorëheqja e zotit Rumbullaku është një nga personat për shkak dhe të funksionit që ka punuar për përgatitjen e këtij ligji. Pra drejtoria e përgjithshme ka punuar në vetë një ekipi për të përgatitur këtë ligj, këtë projekt ligj që sot është kthyer në ligj. Ka qenë dhe zoti vetë ministri i Brendshëm edhe iniciator për nxitjen e këtij ndryshimi dhe mbi bazën e këtij ndryshimi sigurisht u dha dorëheqje sepse u hap gara ku përcaktohet që drejtori i përgjithshëm policisë do të zgjidhet në vetë një gare ku duhet të jenë jo më pak se 3 kandidatë që duhet garojnë mbi bazën e disa kriteri ligjore. Pyetja e fundit për efekt minutazhi, zoti Softa, a ka nevojë policia për ndërhyrje emergjente? Policia ka nevojë për një pastrim të radhës saj dhe shpresojmë që këto ndryshime ligjore mund ta bëjë. Luftohet për kriminalizimin në radhën e policisë. Po sepse është shumë e rëndësishme. Ne kemi pasur, domethënë policia ka pasur disa probleme lidhur me mënyrën e lëvizjes për shkak të ligjit të parë, i cili i pengonte ata për shkak të gradës. Prandaj kishim atë që thonim, kemi rrokat. Ky ligj i lejon, po themi, ndryshimet radikale
ku një drejtues i lartë mund zbresë, humbasi dhe gradat dhe ta nisë karrierën përsëri nga fillimi. Dhe nëse do të kemi goditje vertikale nga drejtuesi e deri tek punësi bazë, atëherë ne mund të kemi, po themi, quhet një rezultat. Nëse ne do vazhdojmë ta marrim ti drejtojmë që ti çojmë këta nëpër qarqe, një pjesë që në akademi dhe pastaj i kthejm prap nga akademia për të kthyer përsëri në drejtim, sikur vet pastrohen, po themi ose më shumë vet harrohen në raport me ato që kanë bërë. Dhe rezultatet do të jenë tregues. Kur themi rezultatet do të thotë që nëse një drejtues i lartë në zonën e tij ka aktivitet dhe varësi i tij merret me aktivitet kriminal, për shkakun siç është rasti i shefit krimi, si mund të rri shefi komisariatit. Pra, jo vetëm shkarkim, po edhe procedim. Dhe procedim jo thjesht administrativ, po procedim penal për të parë aktivitetin funksional, po mënyrën se si ka kryer detyrat dhe informacionet nga publiku janë shumë të rëndësishme, duhet vlerësohen shumë, sepse të di, duhet të dini që publiku di gjithçka. Zoti Softa, ju falenderoj që ishit pjesë e ditarit në mbrëmjes në Adyqinë. Faleminderit, kënaqësi.